Mirë se erdhe, një aplauz për Visarin që mësafer. Kur boj muhabet, që shtu shlirë që shjemi, diskutimi fillon me një pytje. Unë me Visarin realisht kemi shumë shije të përbashkëta. Edhe ndajmë shumë të përbashkëta njëtë kështu. Edhe mirë por në rrugën që kemi marë, për kundër krejt këty në gjajshmërivin, po themi i kemi disa këthesa ndryshe në kanë marë. Unë kur përmënë në gjajshmëri, përmënë edhe në pjesën e nashta sakrificës të familjes, nashta diçka që lidhët me neve, me historinë tona, përmënë e familjare, me shijën për jetën, për bukrën, për artin, për muzikën, për krejtë që ka lidhët. Po në rrugtimin tonë, unë e punoj me rokë, kjo është ndërmarsë. Edhe po filloj pështi të regjimi, përdu me ditë ku kena, ku ja ku më huqë shonë ose te. Do me thonë, tjeshtë përdu me ditë Visar një histori, në ashtë amnyrë kronologjike, ti me nga të regu pak për jetën, kur ka fillu jashtë këthimi mrena, qysh e merë një njëri vendimin me qenë ndërmarsë, nëse mund është vetë me fillu me bu një trekim. Dhe ta shumë në t'lo foli, kur lodhësh, bëjë pytje. Pare mi përshëndet gjithë pranesh për këto. Êshtë knatësi, vë thonë që po i shokët gjithë. Shpresoj që sot kam e mëri me shkëput një pjesë të jetës, përshka këse edhe pëse do t'flasim sot për ndërmarësi, me ndoj se këto e në pjesë tjetës. Një kosirë shpresoj që dikush të merë sot diçka prej kësaj këtyne të regjime. Në anën e asaj që a e këm huqën ati, unë besoj që asë njënë nuk e këm huqën. Përshka këse se cili individ e merë një rukëtim të cilën një apërcakton vetës dhe ka rezultu që unë jëmë përcaktu për me umarë me ndërmarsi, ndërsa ti e përcaktu që me bu punën matë mirë më botë, me kriju një institucion që që është i CK-ja dhe një kosisht me qenë një individi cili hapë rrugë për tritë dhe trejat e këti vene që i kena të mrekullushu. Po filloj prej familjes, përshka këse në familjen tonë asë një familjarë nuk ka qenë ndërmarsë. Nuk kemi marrë asë një herë asë me shqitje, asë me blerje të kurgjohit. Dhe nëse nisemi prej ati parimi që jo zakonisht tradita, atëherë unë definitivisht e këmë thyjë traditën. Kjo ka ndodhë me njëherë mas luftës, ku është dashtë me bu diqka për me kriju të ardhuna. Vishë për kuriositet, që farë moshe e ke pasë? Së po më nëna më danë zelë që aty dikën? Në 20. 18, faktikisht, ka qenë minema të luhë, kështu që 19 vjeqë ka qenë kur jëmë këthyja. Dhe në fillim e pata fatin që u këthym në Kosovë për me jetu dhe kisha një huri në IT, në kompjuter. Dhe këtë një huri arrita që më njëherë me përdor, përshka këse një organizatë kërkon të një sinkronizim të një video incizimi. Dhe unë thash po, thash muj më bu, dhe përmes një shokët më dha puna e parë. Nuk kisha asë kompani, asë kisha logo, asë kisha kurse tjetër dhe tha, më nëshme lëshu fakturë, në atë ko së kisha asë kompani, të e talë blume që është dohet, thash po, me lëshu fakturë. Dhe vendosa me e kry që atë shërbim, e kry të asinkronizimin, e gjetëm një personi cili kishë me ledzu në gjuhën Shqipe, në formë pak ma artistike, jo që shtu që shflason. Edhe u ledzu, u bë sinkronizimi, edhe në fond u dashtë me po një fakturë. Edhe dizajnova fakturën, një kosisht nuk kisha vullë, edhe më dashtë me dizajnu edhe vullën. Dhe atë punë e bona edhe e qita një vullë edhe dërzoha fakturën. Mu pagun pare të para në cash
edhe kjo ka gëzimi më I madh se arrita që me një punë që e bona, do të thoni, mora do fare. Edhe e marka që njëjtën ditë, njëjtën ditë u nisa për Shkup për me ble një kompjuter të ri. Për shkak se kjo që e kisha si, do të thoni, me të njëjtat parë. Edhe çtu filloj. Po në pjesën e IT-s mendoj se njerëz gjen, do të thon, rrugë që ju pëlqejnë edhe ato rrugë I njehin. Un si vogël gjithmonë jam marr me video lojna, në atë ku ka qenë një Sega Mega Drive, mas ne ata e ndrejsha me Commodore 64, për ata që janë generatës ma të vjetër I din. Në Commodore 64 instalojshim disa programe, edhe programi ato I kohë, kohë një farë Basic-u edhe fillum një pjesë për me mësu diçka programim. Kështu që gjithmonë zemrën e kum pas me teknologjinë. Edhe biledhen fliperat e toni pusht, edhe në Dardani shumë shpesh pa ta fillu me I regullu ato fliperat, për shkak se kur u prishin, unë të I këqyre dhe të më interesu në në stop, kisha qef me u marrë me atë punë. Kështu që për pjesën IT-s, gjithmonë, këm pas një dëshirë që qaj më konë profesionje. Edhe definitivisht në mas luftës u drejtova ekskluzivisht në IT, u punësova si specialist I IT-s, nuk e di pse specialist, po si duket me na I dhonë një rrugë matë madhe dhe me qenë se s'kish shumë të pregaditën, qojtën specialist të IT-s për autoritetin qëndror fiskal, edhe aty fillova karjerën si I punësum në IT, me gjithat pot njëtin vit, bashk me 4 shok të me, e hapëm kompaninë e parë që është Information Technology Center, ose Information Technology Center, ICT, ITC. ITC-n u hapë si nevoj, përshkak se kish kërkesa tila që institucioneve të ndryshme me ju dhonë shërbim, edhe e pam që ka një oportunitet, edhe hajde, unë mbledhëm që ata shokët e njëjtë me cëllët rrishim edhe cëllët ishim krejt në të punësum në IT, të fushës, edhe thamë po e hapim maj IT-sin. Edhe kështu në 2001-in filloj operimin IT-sia, pastaj në 2003-in umshelë. Umshelë përshkak se kur unë nis prej dëshirës që me e bu një kompani të mire dhe ashe po nuk rezultoj që angazhimi me qenë një barabart njëtë su kur qysh u përcaktu edhe ndamja e kompanisë. Edhe përshkak të mungesës së angazhimit të disave, po të e përfshi edhe nashta kërkë nevojave të disave tjere për me qenë në dy venet njëtë në kohë, erdhe dhe dherët ajo që ne vendosëm me mbyllat kompani. Ka pas të punësum dikun 12 vetë në atë kohë, ka dhonë shërbime për qendrën klinike universitare, ka dhonë për shumë organizata, edhe në atë kohë kemi ofru outsourcing. 2002-ën ka qenë bashkë në top form. Edhe kur vendosëm me mbyll, me gjithat ajo mbyllje nuk u bu në form radikale, u bu në një farë form e pak ma të but me qujtë, përshka këse na nuk u përlam si shokës, asje po e pam që interesat ton janë ndryshëm, edhe duhet me vazhdu ndryshë, dhe atat që ishin të punësun, vazhdu në një kompani tjetër edhe pat një tranzicion shumë të mirë për krejt stafin, jo me thonë që që tash metën rrugë, një kosisht edhe na vazhdu më se cili rrugën tonë.
Unë mëjë me vazhdu jo, me e preke të mamë disa pika. Për me dalë nështë atë qatot i parë, unë e di që shumë vetë këto, nështë atë pëjshë shumë për ICK-s, e kanë, pëthëm edhe shpi dytë ICK-n, punojnë ditën, qaj balanci i punës me qenit ose eksistencës, po e që i punës si një formë eksistencës edhe realizimi i andrës për me pas një biznes. Tandin është sigurisht që sfida kryesore që shumë prej këtyne edhe bizneseve këtu, dhe me thonë, edhe i sfidon, po edhe i rrezikon më mbyllë. E përmende pasionin, përmende një pasionin që e ki përmes ekspertizës, edhe aftësimit për me qenë. A besën që për me pas një kompani të mirë, kjo është para kusht, dhe me dush me qenë zanatli i asaj pune për me bëjt atë një punë, sigurisht në fushat si IT-ja, apo nështë ta ka shpresë dhe për mu, që s'kom lidhe ma IT. Kur unë bje me nejtë, se tash nuk i kumbu edhe unë në shumë vjetë, po 38, 39 një në bajgje, kështu që më bje me trit e generatat dhe reja dhe më tojnë qëfar këshile në këshedonë dhe me dëvërtet këshilën në ashtë ta kryesore që kësha mujtë se cëllit tri me adhonë është që me gjithë një sen edhe me vendosë mu bo maj mirë në gjatë sen. Dhe thonë, nëse vendosin tjenë programerët i Androidit, atëherë le të fokusohen 100% veç në qatë pjesë dhe le të bohen matë mirë të veç në qatë. Gjdo gjo tjetër, fillon edhe ndërtohet masanej prej vetë suksesit të qati një sanit të mirë që e ke bu. Të njëjtën rrugë dhe të njëjtën filozofi e kom një këto njëtë. Dhe për me fillu ITC-ja, për me fillu kaktusi, për me fillu krejt nështë atjerat, ka qenë para kusht që jëmë fokusu në pjesën e Microsoftit, dhe këmë thonu në vesh në Microsoft do të mira, edhe nuk do të mira asë me programim, po do të mira vesh me system engineer, edhe do të jëmë një system engineer i mirë, edhe do të mundona më bu ma i mirë në gjatë pjesë. Edhe qajo ka qenë arsyja që unë i kum njek certifikimet, i kum njek kurset, i kum njek trajnimet edhe krejt nevojshme për me marrë një honin, po edhe një kosisht kum pas fat që mas luftës kemi pas akses në shumë projekte. Dhe kum pas rast me punu në projekte të maja, si që është vendosja infrastrukturës Eulexit të nga, dikun me 3.000 të punësume dhe kam qenë një dizajnator edhe një kosisht implementusja aso infrastrukture. Po edhe në qeveri, autoritetit qëndror fiskal ka qenë me i bazum në Microsoft, ku ka qenë një për infrastrukturave matë mdhaja dhe matë mira të krejt institucioneve tjera. Përshkak se investimet matë mdhaja në bunë në pjesën IT-së në OCF për me pas funksionalitet plot të pjesës thesarit, dhe me thonë sëvderit thesarit. Kështu që unë këmë vendosë më bu i mirë në qatë pjesë, po asë njerë nuk e këmë menu që qajo këmë ka me përfitu shumë për jasoj. Ka me ta pru mundësi më bëndër marë. Nikosisht, sot, kur këthena dhe menoj, është me dëvërtet që ato vendimit që i ku marë në rinin e hershme për me u përcaktu në një sen edhe për me qenë maj mirë, e konë vendimi maj mirë që ku mujtë me marë. Shkak se gjithë qka tjetër që silët ma vonë është si rjedhoj e qasoj. Në 2003-shin, unë kom qenë i, dhe thonë në 2000-ën kom qenë i certifikum si system engineer në Windows 10, po në 2001-ën kom qenë si system engineer në Windows 2000 edhe i specializu në bilezë edhe në security. Edhe të e pas një pozit t'il, atëherë më ka dhonë mundësi që me taku njerës, me punu me njerës ndryshëm dhe me më qelë rrugë të ndryshme, po një kosisht edhe me bu biznes, përshka këse vetë mënyra, këtu dalim edhe të mënyra që është formu ka këtu, është formu që janë
kërku cilët janë më të mirët për fushat ndryshme, hajde po bëhemi bashkë që ta bëjmë edhe një kompani të mirë. One stop solution. Edhe unë e kom pas, edhe më rena kaktusit me e zhvillu pjesën e Microsoftit, që në qatë ko konë është prej 2003 dhe në 2007 kemi ofru shërbimet ndryshme të krimit infrastruktura, si për shumë institucione dhe besoj që ka qenë edhe një e mire madhe që ju ka bu edhe venet, se jenë bashku pastaj edhe njerës ndryshme që disa pishohu nësot këtu edhe përmbuat qefi që pishohu të praneshëm. Edhe janë bashku me neve, një huria është barte, një një tjetri, kanë vazhdu pastaj kanë hopë kompanit vetat, shka këse kanë bu eksperiencen edhe ekspertizën e tyne, kështu që është po, definitivisht një sen edhe maj mire në qatë sen. Shka do kofta jo? Se që kjo është edhe aja këshilë. Unë e njërë në ashtatë që deshme e shojmë si ankohme për Kosovën, për mundësi, po në faktë në kretë këtë botë me një zhvillim të shpejtë, Unë e përmendi shpesh bile me grupin që ardhë në ndërmarsë, kemi momentalisht një start-up bootcamp është ndodhë me 4-1 ndërmarsë 3, dhe thashtu lutëm, vishë me një senë mësë hajde një mini kërkes, mi u bo letë referencë për master, për caktoni, apo dëni me shku në master, apo dëni me qelë biznes. Që ditresht në këtë botë, nështë ako thëmi, s'ka kur gjo t'i ebë disa mundësi për shkak se gjithë shka që ka prejkë është e re, ka mundësi me qenë e pa zhvillume dhe pa bome dhe duhet me thjesht me kapë mundësin. E përmendëm në ashta pak si pak familjen. Me një moment tash na që e dim dhe ashta atë Kosovën në mas luftës rogë nër 2000 mark nuk e di që ka pasë në Prishtina dhe në ashta ka pasë, po do është nuk kënë diçka krejt jetër. Kështu që me një mundësi për një mirëqenje shumë të mirë, me një po thëmë 2000 mark roga ma shumë së thëmë, po Qështë e mërë qëtë përcaktim, po përdu me ditë ka shi familjes, edhe kuptëm se përpës që të pyjtje përshkak se balafaqona dhe me shumë prind këtën e trive, cëllë më thonjë së përdi që auto bëhë që idealia që i kemë, po më do këtë që të hupë ko. Aden, edhe është programer i mirë, ose është zhvillus, leta gjenë një vend se përpaguhën shumë. Nashta është dilemë jetësore, po është me nësime ndëgju a ke pas më shtetje, a ke pas në është adhe diskutim, dilem, unë e di që adin, sigurisht e ke pas më shtetje, mirë po diskutimit që shka rrje, dhe atë kujtojtë? Jo, definitivisht më kujtojtë, dhe një pjesë në është adhe ma interesante edhe të këthesës tjetës teme. Deri në 2003 në kom qenë një kosisht ndërmars edhe i punësu. Dhe ka qena e dilema, muj me bua, s'muj me bua, dhe definitivisht, shka do që kemi bua në qatë periud, ka qenë e destinume për dështim, për shka këtë se kemi pas mangësi për njohu një qysh me udheq, një kompani, qysh me ndërtu një struktur të mirëqen të një kompanije, qysh mu i qasë finansave dhe një kësë. Kështë që, deri në 2003-ën, kam qenë edhe i punësun. Në 2002-ën, mu dha një mundësim me udhëtu për Afganistan. Në fakt, kisha një kërkes prej Bearing Point International për me punu si ekspert i IT-s në vendosjën e infrastrukturës IT-s në Ministrinë e Financave të Afganistanit. Sa kishë përfundu lufta, edhe në nëntur njësna dhe shkojnë atjen. Kemi një kohë këmë punu në Dubaj edhe tani utova në Afganistan. Nuk këmë qenë njëni prej atyne që ka punu në bazë u shtarake, do të thonë, po këmë rime e po Afganistanin edhe Kabulin, këmë qenë i vendosën në Kabul, këmë rime e po Kabulin që ashtu që ishtë dashtë me shku një turist ose në dishka. Edhe jo më angazhu atje dhe fillova me u pagu mirë se normal atje. Mas pare së kështë kumë i hargju paret dhe dyta më kujtohet dikon 370 dolarë ditën e këna pasë. Dhe kjo më aboni një kapital të Amerikës. Edhe
më dokë që kjo funi, kjo definitivisht maksimumi që mundet me mri asim, po me gjithat nuk e vazhdova kontratën e cila mu ofru për me vazhdu një kontrat tre vjeqare në Afganistan edhe vendosa më këthi. Edhe definitivisht familja aty ka qenë arsyeja kryesore. Edhe në 2003-ën kur u ktheva, ndodhi kjo puna e ndryshimit edhe krimit të kaktusit. Edhe vendosa 100% me u dediku në ndërmarsi ose në kompani. Edhe nuk konkurova kërkon më për punas, nuk shyra nëj pun tjetër. A që s'ku konkuru s'ka lidhe, kanë mujtë me qëti apë atë dikun? Po, edhe vendosa me u dediku punës në kaktus. Shkun një një vjetë gjys, edhe as rogë nuk isha. Edhe mas një vjetë gjys dhe tu i konsumu që të paret e Afganistanit që më shkun, më fund mull baba. Tha, Visar, tha, qëre tha, mirë tha që po përvën, krejt, mirë tha, po na familjarisht tha nuk, adi e kem tha këtë punën e ndërmarsisë dhe këtë, adi për me bu biznese, për me asit, tha kështu që të kisha sugjeru, tha ma mirë tha, adi gjeni një punë. Shala s'ka thonë hem politikë. Jo, në politikë jo, kur, ato bilen na i ka ndalu. Po gjeni punë, edhe nuk e di pse, jo që ja theva fjallën, po merdhë një shumë eron kjo punë se ja nisa me qujtë dhe dështim. Se IT-sia nuk ke dështim ose ajo tjetra, nuk kanë qenë dështime, kanë qenë dështime me vetë iniciativë në fundë-fundit. A kjo më u tërhjek për diskajt, atë që ato nuk më isha me përbalu. Edhe vendosa, do më thonë që me vazhdu me kaktus, edhe janë konë ditë dhe natë në qato zyre, edhe shpesh është dashtë me kombinu gjithë shka, qofte dhe hajgarën, qofte dhe punën, qofte dhe familjen, gjithë shka rrëth zyres, rrëth punës edhe dedikime, edhe viti, mas viti dytë, fillun në rezultatet me ardhë. Edhe fillova me pas rogë, kështu që bombirë, fillova me vitin e tretë me prita një dividend, një ndamjet një profitit, edhe kjo ke këthese e jashtë zakonshme. Edhe shpesh e bujmë muhabet me babën që qka nëse isha nalë, definitivisht, asë një për këty në punëve të kompanive të cëllat kanë pasu, masane, nuk ishë ndodhë. Dhe definitivisht isha konë prapë një IT edhe njëri dedikum për një punë të aktume të cilën e kësha bo mirë, po jo edhe ndërmarsë. Kështu që fati që viti dytë rezultoj pozitiv për kaktusin, po një kësisht edhe qaj ngulmi që mos me u dërzu, edhe që me prit edhe vitin e tretë për me pa një tardhme, që kjo e ka bu ndryshimin për qenë dërmarsë. Tash, dhe më thonë, natyrshëm po vim të një pjesë nështë për një pjesë tjetër bizneseve, se falem pak për atë pjesën e start-upit nështë. Nështë një pjesë shumë biznese start-up e synojnë atë rritjen, edhe dhe më thonë e kanë qëllim. Po vjen një moment kër vjen rritja nuk din me menagju. Edhe është cvide vazhdushme, nuk po foli edhe për kompani tjera nështë. Në qelësi i suksesit besaj për ata që edhe din kaktusin, ka qenë që ju keni pas një rritje stabile, po e quaj kompani gjithmonë me një stabilitet. Sfida ndryshë, apo për fillimit? Edhe a ki qenë pjesë direkte kësaj pjesë? Uranik, kaktusi i ka pas njerës kombinimin e tjilë, që mrapa shpinës ka pas njerës që kanë pas kompani edhe para luftës. Edhe ka pas njerës të cilët kanë bartë me veti sa dush dështime, të mahershme. Kështu që nuk o konë që ka ardhë si një start-up i të rive, po ka qenë një
një kompani e krijuar për njerëzit të cilët me çfarë ato rritja me një fazë nuk ka qenë se kanë pas më herët. Jo e po. Unë mendoj që çaja nuk e me kaktusi është rrit natyrshëm. Edhe mendoj që është menaxhuar rritja natyrshëm se nuk ka pas edhe fluktuim të rritjeve të mëdha. Jemi rrit 20% maksimumi në vjet, qoftë edhe në tyra, qoftë edhe me nashta njerëz ose asnjë, nuk ka pas një rritje që sot i ki 20 vjet edhe duhesh më bu 100. Se që ajo është rritje që të qetë prej asnjë. Për ata të cilët nuk mrin me menaxhuar rritjen natyrshëm, herën e parë, herën e dytë e menaxhojnë. Kështu që e quajnë të parën dështim, definitivisht e dytëja është tani e suksesshme. Kështu që nuk ka një formulë çka duhesh me ditë dhe çka nuk duhesh me ditë për me mujtë me menaxhu rritjen. Me gjithat, janë përderi sa mrin me kuptu çka s'din, edhe mrin me ble që ato që se din, atëherë mund është me menaxhu edhe rritjen edhe mund është me menaxhu suksesin. Po përderi sa nuk e din çka s'din, edhe nuk blen çka s'din, atëherë definitivisht mrin deri tani që tash po vim te një aspekt tjetër i kësaj teme, për shkak se me rritje të hapën mundësit, sigurisht të vinë. Pyetja jam nështë ta kishme qenë, qka e bën një ndërmarës serial, do me thonë serial entrepreneur, për shkak se falem për kompani tjera, edhe për marrë dhe të tregimet nështë ta tjera që vetë i tregon, po kur e një vetën që je komod edhe me rritjen edhe me zhvillimin e kompanisë që ti mund është më dediku qoftë me kohë ose me mjetë financiare me një spin-off apo me një venture 3 po e quj. Kretë po t'i lypi po shkak se ka shumë njerë që kompanit nuk e mërin kur kulminacionin. Nëse e këqyrë kaktusin është start-up kaktusin në fundit dhe është 120 100 të punësum, ose 100 e sajan me gjithë part-times. Kështu që është start-up. Nëse eshe edhe e krasan me një kompani multinacionale, ose eshe që kjo është kompani e vogël. Kështu që nuk ka kur me njës dytën. Për mu, ajo që ka unë këmë bu në jetë është që një ide që e këmë pas, është me mërë e ku mërty të pak të një dherën 2 vjetë, para se me fillu me veprime. Êshtë thjesht e ki idejen edhe menon që aja është ideje mirë, edhe tani të lidhën diskutimet ndërku gjatë këtyne 2 vjetëve me njerës të ndryshëm edhe të gjithë mund mledhë informacion që janisë edhe e ndërton sa ma shumë qatë idejen tonë. Jo me këcy me një herë që me thonë, okej, e kam që të ide shumë të mirë edhe hajde që ta kapitalizoj. Për shkak se sa ma shumë planifikim edhe analizë, qaq ma pak mund është me dështu. Dhe kjo është e vërtetume. Kështu që edhe onë të njëtën punë e bëj që e analizoj mirë një vjetë dy edhe i gjej partner të duhun, po edhe këta është mirë me e cekë. Deri stash nuk umbu kur gjë vetë. Do e thonë nëse mirë të visari, atëherë unë nuk jam kur gjë pa partner të e mi. Edhe me njerës me cilë këmë punu edhe asë. Do e thonë krejt vlera dhe krejt kjo vjenë si të ansi. Unë muj me marrë iniciativë edhe muj me qenë një drejtus shumë i mirë, po në fund funit të gjitha kompanitë dhe krejt jetë aja me ndërmarsis është ndërtume si një puzzle, ku vetëm me një pjesë të puzzle-it të nuk mund është me bu kur gjuhë, që duhesh me ashtu tjetërën për me ardhë dherë të një fotografi edhe ose një krijem që në këtë ras pequjim ndërmarsi. I përmenëm partnert,
kur të bëhet një numër i madh i partnerëve, a bën po bëj diçka apo do i kije xheloza çka ato? A ja nisin më të bëhet si shumë pak ajo masani. Jo pse po rën më pat partnerë në kompanisë tjetër, se ky dili, unë jam i tmerrshëm në atë aspekt. A po Te puna e partneritetit është nuk e lehtë me menaxhu që gjithçka me shku perfekt. Na njëta të lashe i kena edhe në shoqni. Do të thonë ti edhe me shok, ose edhe me familjar, asnjë nuk je krejt perfekt, ndër vite. Kështu që ndodhin edhe të njëjtat fërkime dhe të njëjtat nashta telashe edhe me partnert. Ajo çka çka duhet për me ekzistuar një partneritet për kohë të gjatë, në këtë rast po e përmendim që CACTTUS-i, do të thonë ka katër partnerë që kanë janë bashkë prej 2003-shit. Jemi të folë për hajgi një farë periudhe, se zakonisht të internat në Kosovë 3 vjetë partneritetet dështojnë. Po rasti i CACTTUS-it nuk e tillë. Njëjtë është edhe VM3-shi me Lirionin, tash drejtonin, është partneriteti tjetër me holandezët, me... Do të thonë, duhet me qenë i kujdesëm, qashtu që shenë atë kujdesëm edhe në shëshni. Nuk është ma ndryshë. Do të thonë, nëse ti e njeri i keqë i cili menon mi bu dikujnë atë keq në shëshni, njëtë në punë kime bu edhe në biznis. Do të thonë, kime mënu që qofë partnerit, qofë të dikujnë a mi bu keq, dhe thjeshtë ajo dikur ka me dalë në pa, edhe ka me dështu kompania. Ta shkërën edhe rrugë. Që kjo është edhe njëra që është dështojnë. Në fakt, kur njani e merë një rrugë që tjetëri së mundët mu pajtu, ose ngri bën senet cëllat si shdasht mi bu asë në shëshni, asë në vetë si karakter, atëher. Në sekret që to, do me thonë, i përmenëm disa karakteristika edhe sigurisht tiparet një ndërmarsi, buon e mire tha dhe si puzzle, atëherë vim në ashtë atë diçka që unë për vete e qmej si një pitregime mas sukseshme të Kosovës, të mas lutës në aspekte ekonomi Kivo. A bën vishë për kuriositet me pytë, sa për juve e keni ndëgju ose dini qka bën Kivo, kompania? Ju që punani më si që një duhet. Do me thonë, jo shumë. Kështë që na falim për disa bizneseve që unë visar të këshalion kështu pak freestyle në për Kivën, me na tregu për shkak se është një tregim që shumë pak vetë, unë e kom folë edhe me njështë dhe më thonë tjerë, shumë pak vetë e din, nështë ta ju vetë keni zgjedhë me qenë pak ma kështu, që më thonë, down low, po është një tregim që vlenë mu tregu për vetë faktin që shumë tregim inspirus, po edhe njështë mujnë me mësu shumë për vetë rukëtimit, e tash kur ishtot edhe aja pjesa për para për cilën falëm, për atributet edhe qka nështë ta i duhet, nështë ta kriot një tregim ma i pasër, dhe sigurisht mëse mujnë me bua dhe pytje veç e veç. Kivo ka fillu që disa vite për mdukët në funksionimin edhe përhen me një fazë 3. Kështë që shlirë historin të ardhmen ku s'nallët o në kom qef me vetë, se ku nallët është pytje... Sa ka fillu. Kivo është projekt të cilën është inicuar si mas pari një kërkes për zgjerimin e aktiviteteve të VM3-shit, që është njona prej kompanive. Edhe kemi diskutu me Lirionin në qka ka, qka mujnë me bu, qka s'mujnë me bu në Kosovë që me zxanu aktivitetet e VM3-shit, edhe në fund ram dhe akord që digital print dhe shërbime tjera i kena, offset printing ka gjithka, atëherë qka s'ka në Kosovë nuk ka flexible packaging edhe flexible printing. Dhe thamë, okej, ajde ta bujmë një analizë të tregut dhe një kosisht ta angazhojmë një kompani që e me blimen,
Ta angazhojmë një kompani e cila kishme bërë që të analizën e trejnë. Visë për kuriositet, dhe... s'ka lidhe, për bëjmë edhe atë në reklamë. Kompania po, është... Kompania është rekura, me to... Për ndryshe, di që shumë kemi... për juve që jeni këtu një CK, jeni të marë momentalisht për rekurës konsulentës, kështu që visë për ju të regoj që farë nivelli pak edhe me, kompanisë. Me personësin jemi ullë në, në një kafe dhe të regoha kështu kështu është ideja, atëherë... Po drejtori. Bërësan disha. Edhe në fund vendosëm që me e buë që analizën e tregut edhe njëkosisht me pregadit një biznis plan për vëmëtreshen në, për më uzgjeru në flexible packaging. U buë analiza e tregut, u buë edhe biznis plani, e këqyrëm që ka ka në rajon, që ka s'ka, e pom që ka treg, ka asyshmëri dhe edhe dashtëm me gjithë mundësin që shkena me financu, për shka këse një fillim i asoj kohë ka qenë që dikon 1.5 milion dhe 2 milion me investu për me njësë si, si proces. Edhe thamë shumë pare si kena ade që apo bëjmë po këqyrim që ka ka prej donacioneve. Edhe në atë kohë ka qenë një program i, i qeverisë holandeze i cili jepte mundësi partneriteteve holandezo-kosovare një grant derin në vlerë prej 750.000. Dhe na thamë, 750.000, definitivisht, që kjo për neve dhe hajde të këqyrim që shpja bujt. Si rasisht kemi ra në në kontakt me kompaninë holandeze. Kallëzëm besi, që dy herë po thu si rasisht, po, du me ditë agonën sa unë, si rasisht, jo, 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 si rasisht, jo, shkum, shkum në Gjermani për se... Se me parës di kallëzë e ke të tu, që aty në të hujve dha se... Më se bash detalje, s'ka po, shkum në... Se pëdoj me ditë që është e rasisht. Jo, jo, që, që, shkum në Gjermani me këqyr me ble... Po menoj, me këqyr një printer të paketimeve fleksibile, që është nuk janë si këto printerat e vogla, ato janë zakonisht një 20 metra me me dikon 10 metra. Edhe tham ta vizitojmë qytet kompaninë gjermane, shkum aty shumë mirë na pritën, krejt, edhe na tham jemi të interesuar për një. Ne kur ulëm ta ulin me diskutu për çmimin, tha fillojmë tha te 1.5 milionsh. 1.5 milion tregu jo nuk e arsyetoj këtë qatë investim, definitivisht nuk keshëm mundësi për me menu për më zgjënu në treg jashtë, dhe thamë, okej, kjo punë zbohët, po thamë nëse ki naj kompani holandeze cila bashkëpunën me juve dhe ashe, se thamë qështu qështu është një fond, e nashta nëse marëm atë fundin, e kombinojmë dhe bu. Edhe u kry vizita, u këthim Kosovë, mas një dy muje veç kur erdhi maili. Kompania holandeze kishte shku në Gjermani, këta i kishin tregu për neve dhe than ok, ka interes për me këqyr me bashkëpunu, u vendos kontakti. Edhe ai mailin e parë tham jeni të mirë se ardhën në Kosovë për me bëu takime, se normal dashtëm që me i tregu pak që Kosova nuk është, që shë kanë perceptimin për imazhin e Kosovës këta të hujtë, edhe tham ta them në qatë formë. Përgjigja me njëherë, jo, ta takimin e parë dhe apëbojmë në Holland. S'ta len gruja, me pancër dhe të mo. Për ta nuk ka qenë asë në... Këpë e bënë shumë bësë, unë e kom dëgju që të regim për holandezit në Hague. Vjetë kemi qenë bashkë me Visarin, edhe është kompania KIVO është prezentu si një të regimi suksesit i qeverisë holandezit si investim. Këpë e zbut, pak, a i tha, gruja tha ma bunin, shkëpsh, meri pancira, të zdi shka, këpë e bon, pak ma... Po, po, jo, për gjithë po në hemë në parë, kur jënë njësë për me orë këtu, këtë me vajën jënë do. Po, po, ato jo e garantume, ku jetë u shku, a, si. Po, u bu takimi i parë në Holland, dhe na e prezentum rastin tonë, ata thanë, na nuk jena të interesum për shumë për qëtë loj të biznesit dhe qëtë formë, po thamë nëse e rrisim investimin edhe muj me kriju një kompanije cila ka me eksportu në Evropë, atëherë që kjo është interesion.
për neve shumë ja, interesant kjo punë, kam gjithë qysh, edhe, po, kur e qëtën investimin, 3.8 milion. So jo afruta, sa so, na, jo afrum një pikë vëzit, jo dhe 3.8, ko, nejse, i tham pu. Edhe, konë interesant që të njëtën natë, ushtru darka, edhe mas darkës, i kemi zgjatë durët që faktikisht pihim kësaj pune. U ktheva në hotel e me nëjësha 50% akcioneve, 3.8. Vesh ka sotë, ka sotë, ka sotë, ka sotë, definitivisht, definitivisht nuk ishe letë. Dhe jemi të folë për 2013, që së shumë lakë, 5 vjetë për parë. Edhe po, u tha po, edhe neve na shkaj mire atë punën, se në fund, funit aplikum me njëherë për fund, nikosisht e gjetëm mundësin e financimit të pajisjeve përmes leasingut të Hollandës, me normat interesit dhe normal, me riskun matë madhë, se na shkum edhe në s'po du me përmen emën në bank këtu që japin leasing edhe tham me kena që të prej, jo, më tha, këtë shumë, tha, as që vjen shpreje, kështu që u këthim prapë në Hollandë, po u gjetë zgjidhja dhe qështu nisë KIVO. Me gjithat krejtë këto eksperienca që kanë rrjedhë prej këtë këtyne kompanive, edhe me ekipin që e krijum KIVO-s, ku është konë Maliqje, jënë konë do shokët me e tjerë, cëllët, se cëlli e pat një rol të caktum edhe vendimtar që ajo, këtë projekti mu realizu më rena 5 muje gjyze, do më thonë prej ndërtimit fillestare deri te fillimi i punës, me hi mu ndërtu dikon rreth 3600 metra katror, me infrastrukturë rrugore, me rrymë, me krejt, dhe thonë në një periud shumë shkurt. Bile kina pas një rast shumë që ditë shumë që duhet me përmena është ta për zi. Na e fillum dikon në fund gushtit edhe në 8 orë erdhë në vizit një Gjerman, qaj i që kesh me instalu printerin, se e bletëm njëtës kompani. Po, edhe erdhë në tetor, më rini aty, na se kesh me thirë heq. Edhe tha, mirë dita, tha, unë jam që kë, okej, mirë, tha, ku ka mu instalu, tha, printeri? Edhe na pi thonë, hajde me neve, shkum në qatë kohë saj, kesh më shtru vesh plakën. Edhe tham, qëtu? Gjermani po kësirë, tha, ku qëtu? Po qëtu i bjerë, në adi, në e kalëzëshme se e kishën një projektin, adi, dhe adi, e thamë, qëtu, adi, adi, pa, e kapi krytë, asë ja i kisharë me pajisje për mi matë muret, me matë sa është, do me thonë, në rryma, tensionet e këtër, na, edhe, thanë, pëth, e thiri kompaninë edhe thanë të anullujmë. Shkak se nëse ura anullajke, ushty ke afati i liferimit për 6 mujt të ashë. Do me thonë, na nuk mujshim me artë anë i monë nëre. Edhe na thamë, ju e keni për me liferu në fillim dhëtorit, javën e partë dhëtorit, edhe kësë mundet mërë më kry në fillim të dhëtorit. Edhe me të vërtet kompanit këtë kosovare kanë qenë, 22 kontraktorë të njëjtën kohë kanë punu natën e ditën për me realizu një punë që unë jëmë shumë i knaqën me ato që është arritë. Dhe mrena një afati shumë shkurt, unë ngritë një fabrikë dhe u bo, dhe më thonë, gjithë që kanë vend vetë. Sot KIVO kanë sa punëtorë? 120 punëtor, eksportan, është një për eksportu zë matë nëj, apo? Po, tregon, i letë është mukon, eksportu zë ma i malë në Kosovë. Si s'kemi shumë eksportu zë. edhe qka është me rëndësi, besoj javën e kaluma, kur
Kur ketë emret Nesha, si të poshë? Nesha, po, pak ma herët, po. Ja, unë keni, keni, po, keni edhe planet të reja, po? E kemi nënshkru një marveshje me IBRD-n, Bankën Evropiane për rekonstruim dhe zhvillim, për, kemi marrë faktikisht një kredi, edhe shpesojmë që mujnë tjetër fillon ndërtimi i fabrikës për reciklimin e plastikës. Se prej fillimit kërë kemi bu këtë punën e plastikës, kretët ka qenë mirë, përshka kësem fund-funit, i gjithë materiali ka ardhë në Kosovë, është përpunu në një punë edhe shqit jashtë, ku na eksportojmë në Hollandë, Belgjikë, në Gjermani. Me gjithatë, si personi cili kujdes na për natyrën edhe du natyrën, kur nuk unisha rahat që na jemi bu një farshkaktari që dikon 3.000 ton plastik po shkojnë dikon në bot. Tash, trajtimi është gjë tjetër, me gjithat kjo nuk e mirë. Edhe nisëm për me këqyr idin për me kriju një impjant të reciklimit, që të paktën për pjesën tonë të ketë një cikl të mbyllën. Edhe do të ndërtojmë një mënen aktivitit, është e para pame që në tetor të fillon. Njëjtë në vend? Afër. Afër. Afër aty. Edhe do të reciklojmë 4 herë ma shumë plastikë se sa vetë që prodhojmë. Kështu që... Nëse i marim dy investime, nështë avis për kuriozitet, me vizualizu pak nivelin e investimit total mas investimit i BRD-s, sa shkan? Nëse marim KIVO-n edhe REX-in, dikon 22 miliard. 22 miliard, do më thonë. Edhe i shtohon edhe 100 punëtorë të ri, nështë ta? 130. Ok, do më thonë me fabrikën e re. Do më thonë qaj që tha kjo apo, si pahiri dhe qysh, u bërë 22 miliard investim. Jo, është me rëndësi me i nisënët. Edhe definitivisht nëse dikush nuk i nisë, këto së ndodhin. Vetë vetë jo asë nisën qoftë edhe na jena të krijum se ka ndodhë diçka. Mes babës e nonës. Kështë që edhe në biznes nuk ndodhë kur gjënë që ose të snisë. Vetë KIVO ka qenë qasë i nisme, Reksi ka qenë nikosirë qasë i nisme, dhe Vëmëtreshi ka qenë qasë i nisme, dhe krejtë tjera që kur ti merë edhe në alështë tashë edhe menon, për një me është punë, angazhem edhe lodhje, edhe është nikosirë sakrifice madhe për familjen, po se gjithmonë unë duhet më konë ajë që s'jam shpe, dhe gjithmonë unë duhet më konaj që si jam të emësu djallin matematikë që është duhet, në ashta duhet me shku të emësu si ja ka njerë të u kuqë, po është që ajo sakrificë që buhët në ashta për një qëllim pak matë mahtë. E përmenëm pak se, dhe më thonë, familja e babës, apo, është prej Kaçanikut, apo? Edhe vetë fakti që është njës një fabrika atje, ka me bodhë në ashtaj etaj, për dhe qatë knasin që është që po kontribën me venet rejat punës, me një ven që në ashtaj ka fështirësi me gjeneru punësim. E di që ajo në përjashtë të Prishtinë në ashtaj ku është një pjesë e madhe administratës, përsa e pjesë, si shumë pjesë tjera në Kosovë, nuk kam perspektivë për i një. E diskutum pak që tjep në atësi. Unë për të thëmë drejtën e kom andër në dibër me bo dishtra, kështë që ka dikush me ide për dibër me bo, shkoj të bojmë bashkë. Për shkep, bo. Ane, ane, maj mira. Ullonik, në Kaçanik nuk kam ndodhë shumë senet mira në periudhën e mas luftës. Kur po flasë për senet mira, është që nuk ka pas një zhvillim ekonomik, por një kosishtë edhe ka ndodhë dosenet këqia që realisht nuk përkojnë edhe me vetë venin, qoftë qyshën prezentu ato. Edhe, kur jemi njësë, me KIVO-n nuk e kemi zgjedhë problemin e punësimit, përshka këse nevojat e vetë asaj komune janë shumë fesh matë mëdhaja sësa.
unë s'po thëm asë që e kina zbut. Ajo që ka kena bu, nështë është që e kemi ngrit nështë një shpresë që në atë vend mundet më bu, edhe zdo me thonë visari me qelë një tjetër, po vjen ai tjetëri, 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 edhe mundet këj vend prapë me pas një shpresë që mundet të dikon me gjetë një vend punës edhe mu trajtu nështë që shduhet edhe me pas një perspektivë. Në anën tjetër, ajo që ka jemi mundu me bu, është që nëse po e bujmë, ta bujmë mas mirti. Edhe menoj që ajo është benefiti i dy që ja kemi dhonë komunës Kaçanikut. Përshkak se fabrikën të cilën e kemi kriju, është për dalpi modestisë. Edhe asë, ta është drejten më dojse. Bo një shembull rajonal saj përket asaj industrie. Besoni që nuk e kemi ditë që ka mu bu e tillë, për shkak se nuk kemi pas në ashtë një shumë njohëri në qatë industri, po jemi mundu që çdo sen me bu në perfekcion. Që t'ja krijojmë një referencë pozitive Kaçanikut, po edhe njëkohësisht edhe venit. Edhe sidomos ka pas mangësi në referenca të bashkë investimeve me të huj. Kemi ditë me i dëshpru shumë të huj që kanë orë nështë me menjet mirë. Ka pas edhe për tyne që kanë orë me menjet keqe, dhe dhe thonë për tyne. Po të paktën ka pas edhe për tyne që kanë orë me menjet mirë edhe na nuk ju kemi ofru. Së kemi pas asë pikë referuse. Kështu që qatë referencë dhe për që ajo m'jep një satisfakcion shumë të madhë që kemi mërrit paktën që të dyja me i bu. Unë e moj men, prapo këthena të takimi vjetori Balkanit Perëndimor në Hagë, fjalimin se visari është këtu po të holandezit, i cili para shumë investitorve holandez i inkurajej për eksperiencën e mirë që kam pas me ekipën këtu, me krejt juve, sigurisht, edhe i thjesht i sugjeroj krejt investitorët holandez që ishin edhe në fushën ICT-së, që me konsideru Kosovën si një vend i mirë për investime, sigurisht po bëhet edhe punë mirë në lehtësimin, po thëmë të në aspektin e shtetit, po s'po hi ma ne sa të heqë. Visare, kam edhe një pytje, gjysë pytje shumë të shkurt, për shkak se po du mi dhonë mundësi edhe juve që jeni mësafirë sot pak me diskutu, krejt kjo takim përfundar me një, po thejme një networking që e bojmë me pak pizza dhe pije, po është një numër i madhe ndërmarzve tri, edhe ne ju thamë që je gjithmonë bashkë me partnerë të ju jeni të lypë, nështë ta lypë një mundësi. A e kemë ri, dhe me thonë, limitin, a me bu më ardi kush me thonë qërëve se e kom një detë mirë, nështë ta delpin kafe me ta, shumë shkurt. Jo, gjithë dalpi kafe. Po, nese, kafe për di, po... Jo, në kuptimin edhe për me ngu i detë. Po. Njëti në rukëtim si krejt aza që e ka njëse këmë posë, kështu që ka do që të mojë dikujnë me i një mu, nuk kursej. Përpore, për di që s'ki, se e një hinë kredita është mo. Po, s'dijet. Po jo, po sështë ka njerë veshparja. Nëse janisë dhe bënë qatë ide e zhvillon në ide të plotë, ku ka një vizibilitet të profitabilitetit, atëherë parja nuk ka problem. Kur ma thëshin që të punë për para, unë e desha mu të ranu. Thëshin, po leja, i ke nërejtë të punë të dhe asit, ashtë po thu parja, së problem. Po, tani e kuptova që si zhakon të i bo punë të unë që shdohet. Nuk i kisha pregadit se ende që shdohet për me ardhë deri të qoftë investitori, qoftë edhe të bankat ose të institucionet cilat financojnë. Kështu që nëse ideja zhvillohet në një projekt plot edhe ka një vizibilitet edhe arsyshmëri, atëherë definitivisht financimi është problem dytësorë. Ako marru në e sen me të pytë? Që kisë qef me shtu, api alojnë pak edhe nështë ta publika na plësën me pytje, shtu që nështë ta të muim.
Atëherë nëse na lejani edhe marrim një mikrofon shtestu, unë e kisha falenderu me një aplauz shumë të madh Visarin për këtë pjesë. Për me bo disa pyetje, nashta s'ka nevojë me qenë veç pyetje, po edhe diskutim për publikut, për shkak se ke fundit që të është kejtë qëllimi. Besoj që ka qenit, unë e di që mu i menajt, na shumë e bo më habet për shumë tema. Do është ta veç me shtu edhe një sen. Po. Para se me si fanderit shumë për duar të rokitit, asë, po nuk menaj që është ma mirë me qujtë si një diskutim se sa që ka dojnë dikush me kalzu dishka. Se bile jom kënë të e refuzu ja, Allah, si, po, kur është fjalla se për, për të rritë. Jo, kur është fjalla për të rritë atëherë asjes për shkak se PR-in është mundona me minimizu në maksimum. Për që ato nuk kam as Facebook, as Instagram, as... Ose joti që aja, një që i kjo? Jo, sështë. Për post LinkedIn-it. Ajo që ka përdu me shtu është që shpesh e keni një që me gjithë, duhet me gjithë për çka tipe e bën një punë, arsyen. Dhe duhet me gjithë knacin në që ato që po e bën. Dhe nëse nisna prej vetit, unë asë njerë nuk e kumë gjithë knacin në pare. Aqë ma shumë përshka këtë shpis, që së jënë konë shumë, dhe jëm shumë i lumëtën që e kumë gjithë një knaci tjetër, e ajo që është që me mujtë me kriju diçka që tjertë kanë me mujtë me shvizu, ose me apo benefitet. Nonën tjetër, edhe një punë, jëmë mundu me bu. Pa marë parasysht që sa kompani, ose kushje i... Shëshninë se këmë drukë kur, venet ku këmë nejtë se këmë drukë kur, shkojmë për shkemë dhe i bëjë senet të latë du me i bu në qatë mënyrën e thjeshtë edhe të mirë që e këmë pasë para, ta zojmë, prej vitit 2009, kur ja këmë nisë më marë me ndërmarsi. Kështu që është mirë mësë me hubë shpirtin, se në momentin që e hubë qatë pjesë të shpirtit, atëherë kjo reflektën edhe në biznes. Edhe shumë me rëndësi që se cili me qenë vetë vetja, edhe me dhonë gjithë shka prej vetë vetës, edhe nasë një formë asë kompaninë, po asë produktin më mundu me shqitë më ndryshë së sa që është. Se gjithë shka këthehet bumerangë. Do të thonë, për diri sa një pjesë kamuflohet, vjen koha dhe këthejet si bumerang. Kështu që keep it real. Faleminderit shumë edhe për këta, unë me ty jam në qëtë pikë edhe besoj që është njona për kështu tips matë mira nështë apë me përfundu qëtë pjesën e parë. A janë njësi musil qaj mikrofon, a ta marrune, a keni dikosh në i pyqja? Komenta, urna, qëri. Nisë prezentoj një lutëm edhe emnin është ta shkurë që ka bënë edhe pikojtje, një. Ok, a jam në zhvillu së direkt, për ndryshë Visarën jam për 2014-ës, dhe në ato për jam panë në KACTTUS, dhe në thonë në KACTTUS-i për në nashtu nga pjesë e akademisë programimit, në e ka shqipë Visarën si model atër. Model jamone, vesë kjo e pranan, vesë kjo e nëjësë të shkodje. Mos gjilizë. Visarin a kanë thonë që është Microsoft Certified Trainer, për në po IDU ose e-lab trainer të dhe shqiptore. Edhe prezentimin e pashën e kam bëjt Visarin edhe si student të në po, të në mërë mundë në kolegë, ka qenë qysh të skisa të prezentimit. Edhe Visarin për një rukon një inspirus në fushën e IT-së. Mirë po ta shpjepa një svesh knena të KIVO, edhe në atë ponimi pak se i tratu. Dasha me vetë të sfiqi, a është kanë i letë, zhë pasë se në bazë e letë. Edhe pyqëja tjetër për me relaksim atë të mua vetën, është në mesin e dosave tonë,
na e kena pas gjithë problemin, kush e ka pru kam të shrakin i pari në Kosovë. Visar Ramajli, është dhe të dhejmë. A më e një plëtsim për asë me ta së nga përmenëm disa biznise. Po, unë besoj që nuk ndopi për IT shumë. Njona prej këtë në Ventures 3 është edhe CACTTUS Education, që është një, po besoj edhe një kontribut. Edhe aty në pjesë, kështu që e vërtetë që... Përës koqohënë. Ja bim njëra me lujtë e shumë. Ka qenë knaci. Thash pak ma herët pisho dhe ish kolegë dhe... Te puna e ndërimit prej IT-s, edhe pse i kum fillu krejt tjera, prap me mendzi që pres më ullë me dikon edhe me diskutu për projektet IT-s dhe për kompani që kanë ide. I kom një 2-3 ide të cilat i kom zhvillu në këtë periudën e fundit, veç jem të këqyrë kur të bëjë edhe një ekip të zhvilluzve për me i zhvillu që ato ide. Ju si ka bo, ja nuk i ka bo, edhe pak. Po, me mendzi që po pres me i vendosë edhe një dy ekipe për që ato dy ideve që jem të qarkullu. Kështu që sa dëm u largu zemra që aty më flenë mas mirti. Biznesi është qashtje tjetër, që tash biznesi është ndru në gjetjen e resurseve matë mira edhe njerëzve matë mirë me i pasë për rreth për më kry një punë. Në tash, nëse metë kjo punë për visarin, atëherë në mesi një individ edhe këthejna prapë në qatë ingjinjerin, asisi për ndryshe në ndërmarsi janë rrethi që i ki edhe njerëz që të besojnë edhe ju besojnë një punë. Sa i përket, kalimi s'ka qeni letë, po me gjithat kalimin e kemi bu në 2006 me vëmëtreshen edhe ka qeni tani një kontinuitet ma i mirë. Në 2006 apo që ka qeni e fështirë, kur vendosëm e him vëmëtresh, 2007 në vëmëtresh i filloj operacionet, bom një investim, dhe kesh raste kërë dashke me shku edhe me punu në drimt natës në vëmëtresh kërë ishin do punë që dashke të njëtën kohë edhe në CACTTUS më u këthy edhe ty dyjat me i majtë. Ka pas një kohë edhe ajo pytja e akcionarve, po ka jeti nëse vjen me u këthy në qëtët parë, me gjithat ato e në rritë të dyjat natyrshëm edhe KIVO ka qenë shumë ma natyrshëm. Saj përket kontestrajket, në 2000-ën, mas luftës kemi pas lujtë Half-Life, dhe ka qenë baza e që në bitë cilën është ndërtu kontestrajke. Dhe vjen një trajner në 99-ën i Microsoftit, në që atë kohë që jemi edhe certifiku në Windows NT, për me ligjeru Windows NT server dhe workstation në atë kohë, në kohën 4.0. Gjatë kohës trajnimit, une bashkë me dy shukët me kemi qenë trajnim, a i tha, tu diskutu, tha, aluni Half-Life, tha, po lujna, si, o, tha, ka doj, tha, qështu, tha, Counter-Strike, një mod, në thamë, se dim qëka është ajo, po thamë, ma po vjen me instalu edhe lujna bashkë, edhe në Kurez, ka qenë piramida, në duhet. Po, piramida. E instalojmë për herë të parë në modin, Counter-Strike, edhe fillum me vazhdu me lujtë. Ato doje refuzun fillim, se jo, kjo s'po nga pëlqenë se ishim sunë, doje vazhdu në Counter-Strike, edhe qështu u njësë. Kështu që muj me thonë, a i huj e ka fru bashkë me neve. Tjetër? Përshëndetje, më të shumë e barën rata, e një nga Kaçariku. Pika të verë që vëllë të ka pak shpres, po ka shpres. Për në dryshme profesorën jam montarisht përnesi menagerën kompilë më stilë. Menagerëm të instrumentën e përkëtys dhe që ofro shërbime për ushtinë amerikane. Visarën personalisht e njo, du të diskutuat e jo.
Po ashtu jemi edhe ambientalista, kemi organizatë e qëmëtare. Shumë. Do shta, nuk përdu më komodës, po me përket KIVO në kanë vimu shumë. Gjitha projekte e cërati kemi po, kanë qenë përkrora financiarisht nga ambasada Zvicra dhe nga KIVO. Unë pyetje nuk kam, është më shumë pyetje dhe retorike që nuk dëshërëm dhe në farë përgjitje. Mirë po, jemi krenarë që kemi visarin në mesin tonë. Po, të t'ja bëjmë pyetje. Pse pikërisht ka qenë Kosovë? Pande. Po. Dy aspekte. E para, unë deri në moshën 6 vjeçare kam jetuar në Kaçanik, kështu që kur jam mësuar me hec, jam mësuar me hec në Kaçanik. Edhe familjen e kam atje, por në anën tjetër nëse e çesim prej kontekstit të familjes e dëshirës që më u kthy në Kaçanik, i ka pas vetit më të mirat që na u kanë dash neve për Kivo. Në një resurset mjaftueshme njerëzore, kështu që ke shumë me gjetë njerëz për me punësu, tri edhe treja cëllat kanë pas edhe kualifikimet shkollës mesme, disa edhe fakultetet, asë të lirë për punë. Ka pas njës të gjuhës angleze, dhe nikosisht pozita e Kaçanikut është që ndërlidhet me rrugë, qoftë me Maqedoninë, qoftë edhe me Prishtina, është 40 km, edhe nuk ka qenë e domosdoshme me qenë me nëjë lokacion tjetër të e marë për parasysh eksport. Edhe nikosisht, ajo që ka e kumë vlerësu edhe jam bindë për ato, është që të Kaçanikut janë lokalista. Edhe nuk e ndrojnë venin shpesh. S'kanë qef me dalë pej Kaçanikut. Edhe kjo për një ndërmas është pozitiv, përshka këse kena qarkullim të punësumve në numër shumë të vogël. Nëse zgaboj, në mrena 3 vjetë e sa operim, na i kemi vesh 3 vjetë së cilët janë largu. Edhe ato për qashtje tjera. Kështu që për prej perspektivës të investitorit të ndërmarsit ose të një menaxhuesi, kjo është shumë pozitive, se i ki njerëz të cilët rrinë. Po, normal, pjesa e familjes, pjesa e dëshirës që ajo me qenë aty, ajo e ka luajtur rolin e vetë. Shumë faleminderit. Njëjtën pyetje ma kanë bërë edhe këta partnerët holandezë, normal, venet tjera në ashta ma të zhvillume dhe ma pozitive, për ta ju ka ndokë edhe ka qene pëse në ka qene. Në marrëm edhe një dy pyjtje të shpejta, se ftofën pizzat më shumë. Ku shumë ka... Ku të mongë e pizzë. Ku je vërëte? Një pyjtje ka përë, atë ka shku me në gjamë në fërën, ka në të po balë e balë, ka dhe të përëmse gjojë ma të atikë dhe përëmë bëjë jetë qetë. Ka në marrë më bëjë më. Edhe e pyta... Ty me të Alona? Po, pëse jo. Vështë po dhe pyta, vështë vetë, adhe? Aksenor, po dhe... Shqin që për e jo. Edhe ashtë dhe tirë që e këtu në gëtonë, i po e kësë. Gëtonë, e të është. Ali. Te... Po më shkon menja me buë që atë punë që me u tërhek pi funksioneve, përshka këse... Ka mangësi, kom zbrastin, edhe vetë kom zbrasti, të cilën shpirtnisht du me mush, edhe definitivisht qenit larkë familjes nuk o se anima pozitiv, po sakrificë. Edhe shpesh kjo sakrificë shtenë me menu deri kur, është që ajo. Për punën e pareve, pasa s'kum bu kur pare. Në aspektin e bizneseve dhe kompanive, nëse i shes najherë, qatëherë bëj pare. Kështu që deri qatëherë sot nuk shes, une jam si ti besoj. Unë e ka pare. Apo?
Hajde të kalzej që me bo, bro. Hajde të kalzej, se unë të mijat nuk I lo me najtë hisë që unë me një heri shti edhe bëj diska me to. Shpesh më thujnë, edhe kjo punë, thëmë, po ka plët njerës që pjeruin pare në bankë. Unë po shkoj për thëmë bankës, a mi jepë s'to pare për me bujë që punë, ata po mi japin. Dhe që shtu po buhët në asik, kështu që ka do që I ruin dhe I majnë në asik, ka do tjerë cëllë të rëzikojnë, I marrin të hujat e bujtë. E këzone ka një start-up interesant, në ashtë Amir mu të akune edhe, se ka ambicjes. E marë që din lujnë në gëta. Edhe një, me të mbisa një pytje, pëmdo këtë që atje. Une, dhe me thonë, na prap jemi bashkë, visë po vazhdojmë në ambient pak ma jo formal, se di që për disa bonë, zhe disa dhe nështë të dojmë në që, edhe vazhdojmë më abet e naltë kështë pak bashkë. Po shëndete, në më Albani, në më Albani Vomi, jëmë programar, jëmë I PES, po që jetë e të zhvillaj edhe dhe projekt në Prishtinë. Njështë. Për para vjen fond që ato që në kanë plumë alë Prishtinë se legalizimin të zbëtë në gjatë. Njështë. Êshtë një pytje që startupi njështë gjatë me idejnë që me pasë sukses. Dhe kërkush nuk e këshyrë me idejnë, nuk njështë me idejnë që me të dështu. Mirë të kanë nëse e këshyrë në atë aspektin që qysh me përgati drejtë me fond të që nëse dështan, që aja mos me të ndohë ty dhe me vazhdu si ndërmarë që me ide në rrëdhës me pasë sukses, ose se e dim që jo herën e parë gjithë mund ki me pasë sukses. Do shtë asë herën e dytë, asë herën e drejtë, po. Qëka është që ajo një pikë kyqë që të bënë mësë mundohet, gjatë aspekto dhe gjatë me vazhdu me ndihë që ato që ki me pasë sukses. Fëndirë. Është si puna e pytjes a veza a pulla. Dhe dhe thonë, cila o maj vjetër edhe kjo pytje, qa që është e ranë që për me e definu. Ka bizneset cilat fillojnë qysh prej start-upit edhe rezultojnë te e të sukseshme dhe ka njeri që e bënë veç një biznes njëtë, jo dytë, dhe që ato e bënë shumë të bje. Ka dhe tjerë të cilë të bojnë shumë biznese, dështojnë shumë dhe asë. Aje që ka unë personalisht jëmë kujdesë është që gjdo biznesë dhe gjdo aktivitet mos me rezultu me dështim që kesh me qenë fatal. Që li janë pasoja. Që ti mos për mujë definitivisht masanej me bukur që. Që ka do që të nisë para prakisht është mirë me I analizu që ato, që nëse dështën, mos me qenë e fundit. Për start-up kjo është e fështirë, përshka këse ti dhe qataj, nuk I tjetër. Kështu që keq ka mujë me thonë është krejtë energjinë dhe mirëqenjën që e ki kushtoja që ati start-upi në mënyrë që ajë në asë një formë mos me dështu. Edhe në momentin ma të afer që e ki diversifikohë. Mos e bënë dhe një sen, bënë edhe një sen tjetër. Edhe në momentin kur diversifikon, atëherë ki mundësi që kur dështën njëla tjetër abiles me mujtë me asë. Po, prej dështimeve, të mija është pjesë, ajo, e të rika, njeri mësën prej dështimeve, është mësën prej dështimeve përshka këse kalon ku me to. Dhe gjdo ku e angazhume është mësim I ri. Të dhe thonë, pse ka rezultua jo me dështim, nuk është dështim koha të cërën ti e ke investu për me buë gjonat ndryshme. Unë ku mësu finanza, ku mësu, të dhe thonë, organizational behavior, mësu në lidhje me standardet, ISO-t, aplikimet, dhe thonë gjithë shka maksimalisht për me mujtë që me ardhë dhe të një nështë menagjim I mirë fillë të një kompanije që mështë me dështu. Kështu që gjdo komponente ka rolin e vetë, dhe sa ma shumë që të zhënuhet njohurit në lidhje me këto punë, Ose po, mësuni nuk o keq me shku ka njëherë edhe më ullë në tavëllinë edhe me matë mëajtë.
dhe me ngue, me asgjë, dhe me pasë mësën edhe për ty në kuptimin që asgjë. Po edhe me kërku nashta internshipa, jo të internshipa të tipit që përshkaj për mësën një sen. Po duhet me hapë edhe nashta një internship që rrinë me menajmentin e nalt për një periud caktume ku aj I shef gjonat pak më ndryshë. Më konë që s'qojnë me vlebu rekë. A? Më konë që s'qojnë me vlebu rekë. E, ajo tash dole të këta tjertë. Na e kemi edhe një aktivitet tjetër që quhet Fuck Up Night Prishtina, edhe është një aktivitet kuftojmë këtë tregimin sot e tregum dhe me dhonë sot shumë kështu ka aspekti I të mirës e pa to e tregojmë ka aspekti dështimi, dhe me dhonë suksese në përmes rrugës dështimeve edhe besoj shumë shpejt kemi pas edhe aktivitetin e radhës dhe më stafir tjerë visarim duke se ka tregu tregimin e vetë në përmes disa dështimeve po thëmë në procese në rrugëtem s'po themi që është dështim mirë po dikon rrugës ku ja ka huqë e ka pru ku është sëtë edhe besoj që keme pas aty. Një dështemi ti sonë të është asë një femën s'ka bo pytje, e krybë që tu, është dojmë naltë. Falënderit shumë. Falënderit. Falënderit shumë.